Në jetë, shpeshherë pendohemi për disa gjëra të cilat mund të kishim bërë ndryshe. Jeta sjell të papritura, sjell disfata, si ajo e djaloshit 4 vjeçar i cili mbeti pa baba dhe e gjen gjyshin që është një mbështetje e fortë për të. Nga ana tjetër nëna, heroina e tij që sot ka ditëlindjen, ndaj ka ardhur për t'i shpërur çfarë. Elios. Mirë se vjen. Se gjeta. Si e? Mirë, si. Mirë, mirë, shumë mirë, urdhëro. Si shkojnë gjërat? Mirë. Mirë? Shumë mirë shkojnë. Ke ardhur për mamin, sa? Po, pa tjetër. Në trego pak. Faktikisht, ideja është që rrugtimi im ndodhi kur isha 4 vjeç, kur huma babain tim. Dhe ishte një rrugtim shumë i vështirë. Edhe nga se humbi jetën babi? Babi nga një infarkt. Edhe nga infarkt. Pa, pa. Dhe unë e kisha shumë të vështirë humbin e tij. Gjatë rrugtimit tim ishim me gjyshin dhe me gjyshen, mami ishte shumë e re. Dhe pastaj mami do të detyrohej që të shkëputësh për në Vlorë ke dajot. Sepse ju jetonit në Tiranë? Ne jetonim në Tiranë, po me gjyshin dhe me gjyshen ata kishin numër djalin edhe nuk është se kishin të vështirë të rrit mershim edhe me ne. Kështu që ishte një problem shumë i madh që ne do të detyroheshim të shkoshim ke dajat në Vlorë. Kur shkum ke dajat në Vlorë, mami prapë kishte të vështirë, unë kisha të vështirë për shtatë çaj. Me ato kushte, pastaj i prezantuan njerkun. Pas sa kohësh mami u lidh me dikë? Po, mbas një 6 vjetësh. Mbas 6 vitesh. Mbas 6 vjetësh. E kisha shumë problem që të bashkohesha me njerkun. Vërtet? Po, shumë. Mami isha mësuar me gjysh dhe mam. Me këto dy isha mësuar në jetën time. Ndërsa një njeri tjetër jo. Një njeri tjetër e kisha shumë të vështirë. Bre në një përpjekje për ta pranuar apo? Jo, duke luftuar pak edhe me gjyshin e mami që nuk doja që të bashkjeton dhe të bënte, po kushet ishin që ti nuk doje që mami të bashkjeton të me njerëku? Ja, nuk të doja. Dhe doja që ta kisha vetëm time. Mami të ka vetëm ty fëmi, po? Vetëm mua, unë jam djali vetëm. Po njerëku? Njerëku ka dy fëmi, ka dhe një gos tjetër. Mami kur shkoj, jetoj edhe me fëmijët e njerëku? Po, mami ka qenë edhe një mbështetje e atyre, sepse i ka rritur dhe ka dhënë shumë energji dhe shumë vuajt edhe me ata. Ti nuk jetove dot në shpinë e tyre, jo? Jo, nuk jetova dot. Nuk u përshtatë dot. Nuk të ngjiste? Nuk më ngjiste fare. Po si takohesh me mamin? Po shkoja, unë kam jetuar në Vlorë, edhe në Vlorë dhe në Tiranë, dhe në Vlorë dhe në Tiranë. Kështu që ne marrëdhënie kemi pasur. Elios, ndërkohë, çfarë ndjeje ti që mami nuk kujdesej dot 24 orë në 24 siç kujdesej për ty dikur, dhe tani jetonte me fëmijë të tjerë të një njeriu të huaj për ty? Po, ishte e vështirë, sepse unë përsa do, nuk është se ndjeja atë dëmshurin, ndoshta për njerëkun, po prapë sa do ishte e vështirë ta kapshe jetën, me vështirësi shumë të vështira emocionale, jo ekonomike, se ato i kam pasur deri diku të mira. Po prapë duke u përpjekur dhe vetë, ja kam dalë. Ndërkohë, stabilizove një marrëdhënie shumë të fortë me gjyshin. Me gjyshin. Gjyshi ka qenë një support imi gjatë gjithë kohës, në të gjithë karierën time. Dhe ka ardhë në çdo lloj momenti për të më supportuar, për të do të pranë ku bëja shkollën në Vlorë, më vinte, merresh me shkollën time. Sa në ato, si ishin ato të rindë, ne ishim rritur me ato organizimet, me parti, me gjëra. Unë i kisha qef që këto supportimet me këngëtarët, mersha që në atë kohë atëre. Gjimnazin ku e bërë? Gjimnazin e ka bërë një 4 vjet në Vlorë dhe pasaj ka marrë në Partizan Tiranë. Dhe pas Partizanit? Pas Partizanit ka bërë Akademinë e Arteve për skenografi. Për skenografi? Së më tërhiqte shumë. Pse kur shikon këtë mrekulli këtu, si mund mos të tërheqë? Kjo është super gjë, po nuk më tërhoqin më shumë këto gjërat e mia. Cilat janë gjërat e tua? Gjërat e mia janë gjërat estetike, parukeria që mersha, me organizimet që mersha, këto më tërhoqin më shumë. Dhe këto u futa në rrugtimin tim. Di që ke bërë shumë udhëtime, çfarë nuk e provuar dhe ku nuk ke shkuar? Ku ke shkuar? Në Moskë, në Rusi, në Francë, andë jam shkolluar. Po, i gjithë problemi është që ka qenë gjyshi, gjyshin e doja shumë. Edhe kur nuk shkëputesh dot. Nuk shkëputesh dot. Edhe kur e mora vesh, kur kisha një shoqe dhe më lexon disa ilaçe, edhe më thotë mua gjyshi, thotë se ka shumë të gjatë jetë.
po pse i them, po kë kurohet nga kanceri. Ai nuk të tregoj që tregoj, kam nuk shpëtoi dot nga kjo sëmundje. Pas dy operacioneve që ai bëri, jetoi edhe një vit, unë kisha shumë të vështirë se do të kaloja edhe te një biznes që e kam prej shumë vitesh. Kështu që nuk e pata shumë të lehtë edhe mbajtjen e biznesit dhe mbajtjen e gjyshit. Kështu që kam vuajtur shumë. Në momentin që humbe dhe gjyshin, aty ishte një goditje kështu, shumë e fortë. Kështu që kisha shumë të vështirë të ringrisha, po me shoqëri, me suport, me shokët e mi, me prezantimet që kisha, këto më kanë ndihmuar shumë. Si vijoi karriera jote? Karriera ime më ndihmua shumë shok, shumë miq. Që ke Sony në RG, që ke Drilon Hoxha, ti përmes? Pa tjetër. Që ke Ingrid Gjoni, që ke Stine, më kanë ndihmuar shumë. Po i kemi të gjithë miq, si po, ma dje dhe i përshëndesi me dashuri. Faleminderit, dhe unë i përshëndes shumë. Të ndihmuan për të hapur një biznes të ndi. Po, dhe supporti për të bërë reklama, për të bërë gjëra, unë isha i futur gjithandej, unë dhe i diku ja kam arritur. Ore, po me që se e bërë edhe tani. Atere, saloni ju të quet? Elios Image. Elios Image. Okej, okay, ku e kene zhvan? Mu të iste njëshe. Të iste njëshi. Qëfar bërë aty? Aty bëj trajtimet e trupit, fityrën, konturimet e baltave, këto bëj. E kam dhe një staf të bukur për disa gocave. Ndërko, a ungrohen mardhënjet me pjesën e mamit, apo jo? Po mami ka qënë qatë që kozë, jo në Vlorë, jo në Tiranë, jo në Ikur. Ne kemi folë gjatë kohës telefon dhe flasim çdo moment në telefon, për çdo gjë. Dhe ajo ka qenë gjatë kohës support, jo mos prish, jo mbaje, jo se unë kam çik çik të qefin jetën e natës që dal, bëj takimet e punës, më ndonë edhe. Ndërkohë lidhja me Njerkun, si është sot? Lidhja me Njerkun mirë është, unë bëj me raporte kur kam sebebe, gjëra, kur shkoj në Vlorë. Është bu, nuk i ka marrëdhënie si çdoan. Po nga anë ti, kur ti nuk e pranoje, çfarë bënte ai? Ishte i ftohtë, bënte ndonjëherë debat, bënte ndonjëherë amo se na lodhët ose pse vini vonë, pse rrini jetë natë. Unë kisha ato punët e mia, ato gjërat e mia. E po, këtë shiko, këtë e thonë edhe prindrit. Thon, edhe po ta kishe babin prapë të njëjtën gjithë do thoje, por kur ta thot babi është babi, kur ta thot dikush i huaj ndoshta dhe para gjykon. Ardit, po ta kisha babin do ishte ndryshe. Njerëku është ndryshe. Mami sot ka ditëlindjen. Dhe shumë qef që ti je solli në studion ton, që ti hapësh një mesazh dashurie. Patjetër. Ne kemi çuar mesazhin. Le ta ndjekim së bashku. Okej, okay, faleminderit. Këtu ndodhemi në vllahin të Vlorës dhe kemi ardhur për t'i përcjellë mesazhin zonjës Liza. Dim që në këtë orar të dregës ajo ndodhet në shtëpi, ndaj po shkoj më njëherë për t'a takuar. Përshëndetje, si jeni? Si jeni? Mirë. Si e kalon? Mirë. Unë jam këtu për zonjën Liza. Po, unë jam. Oh, gëzohem. Gëzohemi, si jeni? Atëherë, unë jam Lora, vinë nga Dela Shqiptare, nga rubrika Ka një mesazh për ty në televizionin Klan. Ah, falinderi shumë. Atëherë, unë kam ardhur, që u them se në telefonit duke ka një mesazh. Unë po dridhe me tëra. E dashua Liza, të djelen, juftojmë në programin e Dela Shqiptare Ka një mesazh për ty, Arditi. Falinderi shumë. Surprizë e këndshme. E më tërë një fa. Busë qeshin e pasë këni njësoj. Oh, fuqishme. Të fuqishme, ke marrë nga mami busë qeshin. Oke, ka ardhur momenti të pyesim Lorën. Do festojmë apo ja? Sigurisht Ardit, por nuk mund të them më tepër. Këtë po e vendosë këtu. Dhe kam kënaqësinë t'ju them se zonjën Lizën e kemi. Mirë se vjen, mirë se vjen. Si e? Si e? Mirë. Si e? Mirë, mirë. Kënaqësi. E gjithë e imi ja. Faleminderit të gjithë. Ja. Opa!
Çash kjo? Wow. E befasuar. Kush e ka ditë lindjen sot? Unë e kam. Ti e ke? Po. Po kush e ka sjellë këtë tort? Atë ngele teknikëm se nuk e di. Apo nuk e kemi dhe me ngjyrat e studios tonë. Ulu, ulu, e dashur, ulu. Kush të ka ftuar sot? Se di. Një mendje mori ke djali. Djali? Po. Sa fëmijë kam? Unë kam tre të burrit që i kam gjetur atje. Aha. Dhe një timin në Tiranë. Është i martuar? Jo, beqar. Sa vjeç është? 35. Nuk i ke thënë po ç'bën? I kam thënë po, nuk e po që ai në studio dhe mund t'i kërkoj një dëshirë që të martohet. O, vërtet, me që se këtë ditë lindjen. Po, ardit, ju. Ndjesi e madhe, kënajsi edhe ndjesi. Po mirë, nuk po të torturojmë, le ta shohim se kush është. Ua! Zëmre mamit tënd, Elio i mamit, zëmra mamit tënd, shpirti nënës. Ngella pa fjalë ardhit. Shumë faleminderit. Tani më ke ringjallu prap. Faleminderit. Jetimi i nënës i rritur derë më derë, po tani do të vej jeta vetëm sheqerë. Kënajsi që më ke sjellë të Arditi. Ardhit e kisha shumë ëndër që të vija ke juve. Jam shumë i lumtur. Shumë faleminderit mami. Unë do të isha në vendin tuaj aty tani të falënderimin që pse? Çfarë do t'i thoje djalit? Do t'i bëja djalit sepse është rritur jetim, derë më derë dhe te vllai im në Vlorë, dhe tani që është martuar ke Njorku. Kemi kaluar dhe të mira, edhe të këqija, por nuk. Sa vjeç ishe kur ndroi jetë bashkëshorti? Unë isha 29 vjeçe. 29 vjeçe. Po kur kam ngelur. E vëm. Eliosi ishte 4 vjeç. Rika tek vlezit në Vlorë. Aty pasaj nëna, si që ka nëna shqiptare, sërijet e vlaj. Dhe më dha një burë me tre fëmi. E gjete vete, po të dha fëmi? Jo, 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 më ka dhëm nëna, me vlezrit. Zëmrat e nënës e dinë dhe që kemi eqë, po nuk të regojnë të gjitha i gjërat. Shpirti nënës tënde. Ka një mesaj për ty sot, ta digjojmë? Po. Ja se po vija ty a fërtej që ta digjojmë mesajin bashkë. Po, re, si mos të vi. Po, lëre, si mos të vi. Po, si mos të vi. Si mos të vi. Si mos të vi. Ja, ku jemi së bashku dhe le të dëgjojmë dhe mesajin që ka për të dhënë Elios. Unë faktikisht e kam shumë gjanë dhe do t'i kërkoj falje. Unë kurse kam pranuar njërë kënë tim gjithë këto vite, po ajo është heroina ime dhe do jetë e përjeqme. Kam zëmën, mami. Mos ndje keqë, mami. Ndje të keqë, Eliosi, sepse thot, ndje më pak keqë që nuk kam pranuar këtë mardhënin e mamit me Njerëkun. Ishte i vogla, të res kupton të shumë. Tani që ka kuptuar, mu të shprej. Shiko, është dhe natyrshme, sepse 4 vjeqë, pëse nga 4 vjeqë dheri 13 vjeqë, a i jetoj me ty të kishte vetëm për vete. Tok flinin, tok grishin, tok bunin, tok notin, tok hanin, tok dhe gjitha. Dhe pa pritë mas fote dikush tjetër, kështu që e pati shumë të vështirë të pranon të këtë gjënë. Dhe është e natyrshme. Dhe disi si jam unë atani, në këto momente, që që qëndrova dhe ka që portë. Vërte? Po. Po nuk e jam vete, jam shumë brënde. Ham tortën. Po tortën do të hamë të gjithë. Atër, Elios, eja këtu që të frymë qirinë bashkë. Eja. Erdi Eliosi. O, më në ardi sa përnake edhe Eliosi dhe të tjede. Një dëshirë e shpre me mëndjen tënde. Jepi. Jo, 2, 3. Opa! Shumërime për ty, shumërime për ty, shumërime për Lizën, shumërime për ty.
Edhe 100 të dashur. Faleminderit. 100 dhe 100 dhe 100. Opa. Është e jotja, një zemër të ka sjellë Eliosi, një zemër. Falem të kanë. Si? Falem të kanë. Ta lësh këtu, po normal ka që ishte për publicitet, kjo është bëjsa ka është e jotja. Do t'u alim juve. Jo, do t'ham bashkë. Sot publiku po, do t'ham bashkë. Po, po. Publicitet.